Mëngjesin e sotëm është gjetur një person i mbytur në breg të detit në lagjen numër 1 të qytetit bregetar. Trupi i pajet dyshohet se është i Silvi Priftit, 32 vjeçarit, i cili u zhduk që prej ditës së shtunë kur hyri në det për të gjuajtur oktapot. Në njoftimin zyrtar, blutë e Durrësit bëjnë me dije se në datën 4/12/2020 në orën 7:35 minuta në lagjen numër 1 Durrës, është gjetur i mbytur në breg të detit një shtetas i seksit mashkull. Nga hetimet paraprake dyshohet se është shtetas i Silvi Priftit, 32 vjet, për të cilin familjarët kishin bërë denoncim në datën 28/11/2020. Pasi ishte futur në det për të peshkuar dhe kishte humbur kontaktet me familjen. Për këtë shtetas, janë ushtruar kontrole të vazhdueshme për 7 ditë nga polumbarët dhe forcat detare. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e saj.